Zjarri që kishte përfshirë bjeshket e fshatrave Koznik dhe zatrisht të komunës e Rahovecit falë angazhimit dhe stafit të sektorit të pyltaris në komunën e Rahovecit, njësisë zjarfikse dhe banorve të këtyre dy fshatrave dhe fshatrave për rreth, ky zjarr është shuar. Si pas jeton kryeziu të përgjegjës i sektorit të pyltaris në komunën e Rahovecit, nga rrojt e pyllit të asaj pjesë është identifikuar personi i cili dyshohet për zjarrvënje të qëllimshme dhe tash të tje lidhur me personin identifikuar dhe të veproj vetë policia e Kosovës, duku bazuar në ligjet cilat janë në fuqi. Pra në fshatin Koznik të Rahovecit, raportohet se i dyshori mashkull nga pakujdesia i ka vënë zjarrin pyllit, me qërast është djegur njësi përfaqe konsideruar. Vendin e ngjarjes e kanë dalë për të parë dhe njësitë të përkatëse të zjarfikseve, të cilët janë duke tentuar edhe kanë shuar zjarrin në fjalë. Nuk raportohet për të arrestuar deri më tani, por me urdhër të prokurorit rasti ka shkuar për procedurë të rregullt ligjore.